Përshëndetje zonja zotrin, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Si fillim ju njohim me titujt kryesor. Sa po kthyer nga Brukseli, Lulzim Basha sulmon në qeverinë e majorancës së majt, do të nënshkoheni si regjimi komunist. Shumica nis plotësimin e kushteve, por opozita nuk kthehet në kuvend. Nis të lëviz Parlamenti Evropian. Europa në alarm, 24 banka rrezikojnë të mbyllen pas testit të stresit negativ. Kutia e emergjencës që të shpëton nga heqja e patentës, ja çfarë duhet të keni gjithmonë në makinë. Britania heq dorë pas 13 vitesh nga lufta në Afganistan, tërheq ushtrinë. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Kryetari i opozitës Lulzim Basha sapo ka zbritur nga avioni që e kthente nga Brukseli në Tiranë, ka lëshuar një lum akuzash ndaj majorancës dhe ndaj të ashtu quajtur së dyshe sipas tij qeverisë Rama Meta. Ai ka kujtuar regjimin komunist dhe veprimet janë të njëjta, tha Basha, dhe për këtë ata do të nënshkohen njësoj si edhe diktatura që lan pas 24 vite më parë. Kryetari i opozitës zgjodhi të dalë vetë para medias për të mbrojtur qytetarët, që sipas tij po i shkelen të drejtat si në kohën e regjimit komunist. Qytetarët thjesht me hallë shumë apo si përmarrës të ndershëm janë shoqëruar në komisariate, janë arrestuar, janë vënë në pranga pa vendim gjykate apo prokurorie si në ditët më të errëta të shtetit policor komunist. Basha akuzoi jashtë për disa nga organizatat lizbatuese të vendit që po shkelin kushtet utën. Policia shtetit, inuk, tatimorët, drejtorët administratës publike dhe institucioneve shtetërore, po shkelin arbitrarisht dhe po dhunojnë në mënyrë flagrante kushtetutën, ligjet e vendit, të drejtat themelore, qytetarëve shqiptarë. Lideri demokrat nuk hezitoi të quante të patur liderët e majorancës, që sipas tij faturat e shkatrimit të vendit po janë ngarkojnë në kurrizë qytetarëve. Me një cinizëm dhe paturpësi të skajshme, Edi Rama po shkarkon mbi kurrizin e qytetarëve në nevojë dhe mbar qytetarëve të ndershëm të vendit barrën e stërmadhe 100 milion dollarshe të dështimit saj të stërmadh në menaxhimin e çezit dhe aferën korruptive që e shoqëroi. Në fund, Basha u solidarizua me 2 milion shqiptarët që po vuajnë, duke ju garantuar mbështetje në çdo protest dhe premtimin për të mbrojtur nga taksidarët abuzues, duke i paralajmëruar këta të fundit se do të përballen një ditë me ligjin. Të mos gënjej mendja askënd. Të gjithë ata që dhunojnë dhe abuzojnë me jetën, dinjitetin dhe pronën e qytetarëve shqiptarë, të gjithë ata që kanë shkelur dhe po shkelin ligjin dhe drejtat e qytetarëve, nuk do të amnistohen kurrë dhe do të mbajnë përgjegjësitë plot penale, morale dhe qytetare. Për akuzat e kryetarit të opozitës, ende nuk ka pasur një reagim qoftë edhe në Facebook nga kryeministri Rama, por i vetmi zyrtar që ka shkruar pak rreshta për sikundër përgjigje ka qenë ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, i cili ka deklaruar se në një rrjetet sociale, pra ka shkruar kur shteti punonte për një familje ishte më mirë, pavarësisht se për familjet shqiptare u kthye në një mejhane zhytur në informalitet, paligjshmëri e korrupsion. S'ka faj ai që flet, ka qenë përgjigja e shkurtër e ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Ndërkohë sinjalet e para në krah të opozitës për të rikthyer me garanci në kuvend vin nga Parlamenti Evropian. Ka folur kreu Komisionit të Jashtëm të këtij institucioni Elmar Brok, i cili duke komentuar ndoshta edhe atë çfarë ka bashkëvizituar me kryetarin e opozitës shqiptare Lulzim Basha, tha se presioni apo edhe mënyra se si është ushtruar në farë mënyrë ky presion nga ana e Partive Popullore Evropiane, por edhe nga faktorët ndërkombëtar, ka dhënë sinjalet e para të rikthimit të mundshëm të kushtetueshmërisë në Shqipëri. Partia Popullore Europiane do të vazhdoj të ndjek me vëmëndje çështjen e respektimit të drejtave kushtetuese të opozitës në Shqipëri. Këtë e ka deklaruar kryetari Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Europian, Elmar Brok. Sipas Brok, ngritja në Bruxelles e çështjes së shkeljes të drejtave kushtetuese të opozitës nga e djathta europiane ka dhënë tashmë rezultate,
por procesi do të vazhdoj të ndiqet me vëmendje edhe nga Komisioni Europian. Ne do të vazhdojmë t'ja kërkojmë këtë Komisionit Europian, por ndërkohë jemi njoftuar se ngritja këtyre çështjeve nga ana jon ka dhënë rezultate pozitive. Opozita tashmë mund të gëzojë të drejtat e saj kushtetuese që duhen garantuar. Ne do të ndjekim situatën me vëmendje dhe do t'i kërkojmë Komisionit Europian të vazhdojë procesin. Sipas burimeve të Ora News, Kryetari Opozitës Shqiptare Lurzim Basha ka tërhequr vëmendje të veçantë në gjirin e Partisë Popullore Europiane, kur ai ka denoncuar krijimin sipas tij të një sistemi oligarkik nga kryeministri Edi Rama në Shqipëri. Por në fakt ai janë duke u shkrirë akujt mes majorancës dhe opozitës, duke u nisur nga deklarata e sotme e kryetarit të opozitës, diçka nuk funksionon dhe duket se gjërat nuk janë vaj në rrugën e mbarë. Megjithatë, java që lam pas ka sill disa momente kur majoranca pati një reflektim dhe i kaloi disa prej kushteve të opozitës, gjithsesi kjo nuk e zbuti tërësisht Partinë Demokratike për të rikthyer në kuvend. Një marrëveshje me majorancën, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e paralajmëroi në takimin e një jave më parë me senatorin Murphy, ku këmbgulli në dy kushtet e opozitës për të hyrë në kuvend, respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe pastrimi strukturave shtetërore nga të inkriminuarit. Të respektohen vendimet e gjykatës kushtetuese. Bashkëpunim shumicë opozit për të çmontuar mekanizmin që promovon krimin në strukturat shtetërore. Pak orë më vonë, në një intervistë për Ora News, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka zbardhi detajet se si mund të shkohet tek një marrëveshje me Edi Ramën, duke këmbgulur se kryeministrit nuk mund t'i zihet besë. Garancia kërkohet nga këta, jo nga Rama. Unë personalisht nuk kam asnjë besim që edhe sikur të shkruhet në fakt një marrëveshje tjetër Rama do të qëndroj. Majoranca zgjodhi zërin e Gramoz Ruçit të përgjigjej pozitivisht, madje duke votuar në kohë rekord komisionet për të cilat kishin votuar kundër më parë. Me 72 vota pro, një kundër, asnjë abstenim, miratohet ngritja e këtij komisioni hetimor. Alibia e opozitës për mosbatimin të vendimeve gjykatës kushtetuese nuk ka asnjë gjë dhe asnjë bazë të vërtetë. Në mbështetje të kthimit të Partisë Demokratike në parlament, doli edhe kreu i kuvendit Ilir Meta. Duke vlerësuar propozimet e zotit Ruçi, sekretar i grupit parlamentar të majorancës, besoj se ato ishin të qarta. Por kaq nuk mjaftoi. Klima së mosbesimit dhe dinamikave të brendshme partijake ju rikonfirmua kushti një pale të tretë ndërkombëtare si garante për marrëveshjen. Nuk mund pranojmë që zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, zbatimi i kushtetutës, të jenë në funksion të humorit të qeverisë apo të shumicës. Prandaj kemi propozuar një marrëveshje e cila domosdoshmërisht kërkon garanci ndërkombëtare. Nga Brukseli, ku ndodhej për takim me Partitë Popullore Europiane, Basha mund të ketë qenë duke kërkuar emrin e ndërmjetësit, gjë që mund të thellojë ndarjen mes palëve. Është e qartë se rrëshqitja nga standardet demokratike është një alarm i madh edhe për Komisionin e ri Europian, dhe në këtë kuadër mendoj se angazhimi i Komisionit të ri, i Komisionerit Han, i Kryekomisionerit, Presidentit Juncker, i Parlamentit Europian, dhe përfaqësuesve të Partisë Popullore Europiane në të gjitha këto struktura do të jetë i domosdoshëm dhe frut dhënës për t'i dhënë fund praktikës së zhbërjes standardeve demokratike në Shqipëri. Ndërkohë që majoranca vazhdon të miratojë të shkarkojë zyrtarët që e bezdisin apo siç thon ata nuk kanë respektuar kushtetutën, zërat brenda opozitës shtohen në favor të dhënjes fund të bojkotit. Madje edhe në media ndihet një përplasje mes deputetëve që duan të hyjnë në kuvend dhe atyre që konsiderohen prurje të reja dhe janë jashtë parlamentit, ndaj nuk kanë nxitim të hyjnë brenda tij. Ka zgjatur vetëm 2 ditë qëndrimi në hekurat e qelisë së burgut të drejtorisë policisë Tiranës për 72 vjeçarin Aredin Fratar, ai biznesmen në fushën e ndërtimit, pasi policia është detyruar ta lërë të lirë me urdhër të prokurorit të çështjes. Lirimi i tij është bërë pra pas firmosjes së urdhrit Adriatic Cama, sipas tij në momentin e arrestimit nuk janë respektuar kushtet për kapjen e personit në flagrancë dhe se hetimet do të vazhdojnë në gjendje të lirë. Prej të premtës 24 tetorit 2014, Aredin Fratari u mbajt në një kanaçelite para burgimit në drejtorinë e policisë Tiranës. Biznesmeni i njohur i ndërtimeve u arrestua në një kompleks pallatësh, të cilin ai po e ndërtonte në zonën e liçenit Thatë në kryeqytet.
Arrestimi sipas policisë ishte bërë në kushtet e flagrancës. Ardin Fratara i bën njohur nga të gjithë prakuzat e tij në drejtim të Edi Ramës, të kohën kur ky i fundit drejtonte Bashkinë e Tiranës në vitin 2007. Ai akuzoi shkrybashkiakun se i kishte kërkuar $1 milion në këmbim të një leje ndërtimi. Flasim për ekonomi, një alarm vjen nga bankat më të rëndësishme europiane, janë plotësisht 24, cilat rrezikojnë të mbyllin dyert, që penat të ulin dhe të deklarojnë falimentin, pasi në testin e stresit kanë rezultuar vërtet në një situatë të vështirë. 24 banka europiane dështuan pas provës së një stres testi të autoritetit bankar europian. Stres testi është një vlerësim i rezistencës së sektorit bankar në një situatë negative të zhvillimeve ekonomike dhe financiare. Bankat në bazë të këtij skenari kanë 9 muaj kohë për të shëndoshur financat e tyre ose rrezikojnë të mbyllen. Ato përfshin 9 bankat italiane, 3 banka greke dhe 3 banka qipriote. Autoriteti Bankar Europian ka kryer një kontroll të shëndetit financiar në 123 banka të Bashkimit Europian për të përcaktuar nëse ato mund të përballojnë një tjetër krizë financiare. Rishikimi është bazuar në shëndetin financiar të bankave në fund të vitit 2013. 10 prej tyre kanë marrë masa për shëndoshjen e bilanceve, ndërkohë 14 bankat e mbetura, të cilat nuk kanë marrë ende masa, janë kryesisht në eurozonë. Një ndër bankat më të prekura prej këtij stres testi vlerësohet banka italiane Monte dei Paschi, e cila ka një mungesë prej 2.1 bilion eurosh. Ndërkohë, përsa i përket testit të qëndrueshmërisë, 4 banka të Britanisë së Madhe ju nënshtruan dhe asnjë prej tyre nuk dështoi, përveç Lloyds, e cila kaloi me vështirësi. Bankat ishin një prej elementeve kryesor të krizës financiare në eurozonë dhe në disa vende dobësia e tyre mbetet një faktor që pengon në rritjen ekonomike. Ky stres test, i cili vlerëson qëndrueshmërinë e sektorit bankar në rast të një krize financiare, realizohet edhe në Shqipëri prej Bankës Qendrore. Në bazë të këtij vlerësimi për 6 muajorin e parë të 2014-s, sistemi bankar në vendin tonë është i mirë kapitalizuar, por në skenarin e rënduar parashikohet një rritje konsiderueshme i nivelit të kredive të këshia. Kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar 70 vjetorin e çlirimit për të prezantuar projektin e ashtu quajtur të rilindjes së Rrëshenit. Kreu i qeverisë shqiptare nuk ka hezituar të ngrejë dolli edhe me shampanjë autoktone mirëditase. Mirdita ka përkujtuar 70 vjetorin e çlirimit. Kryeministri i shoqëruar nga ministri i Arsimit dhe ai mirëqenies sociale u ndalën në Rrëshen për të përkujtuar këtë ditë. Në barrezat e dëshmorëve u vënë kurora me lule në përkujtim të të rënve të kësaj zone. Ne jemi këtu për të nderuar kujtimin e të gjithë atyre që vunë jetën në themelet e lirisë së kësaj zone. Teksa nderoi të shkuarën, Rama foli për të ardhmen që i rezervohet këtij qyteti. Qeveria, tha ai, ka kthyer vëmendje në këtë zonë me investime në infrastrukturë dhe shkolla. Një rilindje që ka nisur përmes një sërë projektesh që tani më janë përfunduar apo janë rrugës. Kryeministri u rikthye profesionit të vjetër si shkrybashkiak, duke u njohur gjerësisht me punët e bëra në qytet. 200 sa stola kam. Edhe tek 8 lulishte kam bërë. Çdo blok ka një lulishte. Në vijim të agjendës, Rama vizitoi qendrën profesionale Shën Jozefi Puntor. Edhe këtu njohet me elementet. Kryeministri gjithashtu ka inspektuar dhe punimet për rikonstruksionin e shkollës nënvjeçare në Rubik, e cila ishte tërësisht e rënuar. Sigurisht që projekti më i rëndësishëm është ai i bypassit. Ndalesë veçantë ishte ajo në një kantinë vendase. Ngre këtë shampanjë të parë shqiptare në nder dhe në respekt të të gjithë atyre që si kjo familje kanë zgjedhur ta sfidojnë realitetin me ide, me talent, me vullnet. Kujt i kishte shkuar mendje se kutia e ndihmës së shpejtë do të shndërrohej në një ferë për drejtuesit e mjeteve, pasi nëse nuk e kanë, ndëshkohen rënd me gjoba. Manjola Asa në kronikën vim na sjell të gjitha detajet se çfarë duhet kemi në atë kuti që të shpëtojmë të mbetemi me patent në xhep. Sot drejtuesit e automjetit gjobitin jo vetëm sepse shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, por edhe nëse në automjetin e tyre nuk kanë këtë kuti të ndihmës së shpejtë. Kjo kuti përmban tambuk,
likoplast, alkol, gërshër, garës, dorashkën, fashën dhe manikotën. Kutia ndihmës së shpejt kushtonte 1000 lekë, përpara si task force e policisë rrugore të ushtronte këto kontrole intensive, ndërsa aktualisht drejtuesit e automjeteve e blejnë më shtrenjt. Çmimi i kësaj kutie varion nga 1500 lekë deri në 2500 lekë, pra dy fish më shtrejt. Madje në treg po gjendet më pak dhe tregtarët jashtë kamrave thanë se ka një fluks vlerësish, duke shitur të gjithë ato që kanë patur në qendje. Për drejtuesin e policisë rrugore, Mitat Tola, mungesa e kutisë së ndihmës së shpejtë është e pafalshme dhe gjobat variojnë nga 5000 lekë deri në 10000 lekë. Pajimet kryesore të automjeteve në nenin 72 përcaktojnë qartë të gjithë pajimet që duhet ketë një automjet dhe një nga pajimet është kutia e ndihmës shpejtë. Në vendin tonë janë identifikuar aksidente rrugore ku ndihma mjekësore shkon me vonesë, ku ndihma mjekësore autoambulancat, atëherë është e domosdoshme që ato aftësi që drejtuesi i mjetit i ka marrë duke paguar kursin e kryqit kuq, ti vër në përdorim duke shpëtuar jetën e tij, jetën e dikujt tjetër që përfshihet në aksident rrugor. Pa kutinë e ndihmës së shpejtë nuk do të mundet. Por kutia e ndihmës së shpejtë nuk është e vetmja që kërkohet të drejtuesve të automjeteve. Ata që kanë një patent e dinë që trekëndshi i rrezikut është i nevojshëm. Po ashtu edhe jeleku fosforeshent. Gjithashtu një drejtues automjeti duhet ketë këtë jelek në mënyrë të tillë që të dallohet natën nga uniformat e policisë apo nga drejtuesit të tjerë të automjeteve. Po gjithashtu është edhe trekëndshi i rrezikut, i cili nëse jeni në autostradë do të pozicionohet 50 metra larg automjetit tuaj. Pajimet është parashikuar që të kemi edhe në momentin e daljes në orët e vona të natës edhe një jelek fosforeshent. Në vendet e BE-s është një direktivë ku sankcionet janë shumë të ashpra dhe ne kemi patur aksidente rrugore në orët e vona të natës ku drejtues mjetesh kanë dalë të pambrojtur, të pakujdesshëm në rrugë dhe janë përfshirë në aksidente rrugore vdekjeprurse. Ky trekëndësh sot kushton 1000 lekë, 200 lekë më shumë se një muaj më parë, ndërsa jeleku kushton 800 lekë. Fikset e zjarrit gjithashtu janë të nevojshme për të gjitha llojet e automjeteve, por në dyqane po gjenden pak. Një fikse e tillë zjarri kushton 1200 lekë nga 800 apo 1000 lekë që ka kushtuar më herët. Edhe çmimi i fikseve të zjarrit është rritur. Në Shqipëri ndodh gjithmonë ajo që pritet. Në momentin që kërkohet të respektohet një ligj apo nxjerrët një vendim, tregtarët nuk hezitojnë të vënë vetë etiketën në çmimet në këto pajisje. Por drejtuesit e automjeteve kanë vetëm një zgjedhje: ose të respektojnë ligjin duke blerë këtë paketë që kushton minimalisht 5000 lekë, ose të paguajnë një gjop që shkon deri në 10000 lekë, madje duke dalë edhe në komision. E sigurisht kur je i vogël, dëshira është për ta mësuar makinën. Këshilla vjen në këtë kronikë nga edhe nga ekspertët e fushës, kryesisht ata që merren me autoshkolla, që prindrit të mos u mësojnë vetë fëmijëve makinat, por t'i besojnë autoshkollës. Prindër, mos u mësoni fëmijëve makinën. Ekspertët e sigurisë rrugore janë në një mendje kur thonë se makina përvetësohet vetëm duke ndjekur autoshkollën dhe çdo mënyrë tjetër është e pasigurt deri në kufit e gabimit. Të ndjekësh një autoshkollë do të thotë 2 muaj teori praktik, si dhe 2 testet në të cilat duhet të rezultosh i suksesshëm për të fituar patentën. Drejtori i përgjithshëm i lejeve të drejtimit, Demir Osmani, thotë se në këtë mënyrë do të kemi më pak aksidente. Ne sot kemi marrë një aksion të madh të përbashkët, në bashkëpunim edhe me gjitha autoshkollat, që rinia për ta marrë lejen e drejtimit duhet të shkojnë në klasë. Duhet të hyjnë në autoshkollë. Ai mentaliteti se leja e drejtimit mund të merret pa u paraqitur në autoshkollë, pa shkuar në klasë, pa mësuar, se mund të mësohet makina pa hipur makinë, pa qenë me instruktorin, dal nga dal po venitet, edhe numri i tyre është shumë i madh. Ky është një hap shumë i madh edhe për parandalimin e aksidenteve të mundshme. Por nëse ndjekim një autoshkollë, a kemi mundësinë ta mësojmë si duhet makinën? Rezultatet e gjetura nuk janë optimiste, sepse nga 275 autoshkolla, vetëm 50 prej tyre punojnë me të njëjtat kushte si autoshkollat në vendet e BE-s. Ligji përgatitjen e trive për drejtues mjeti ja ka dhënë autoshkollës. Në shkallë vende ne kemi rreth 275 autoshkolla, të cilat gjerasin them që kanë një rritje nga ana cilësore shumë të mirë këto vitet e fundit. Unë do të thoja që Shqipëria sot ka
të paktën mbi 50 autoshkollat janë të barabartë me autoshkollat e nivelit evropian. Inspektimet do të vijojnë në çdo autoshkollë, në mënyrë të tillë që në to të ketë kushtet dhe mjetet e përshtatshme për praktikantët. Ndërsa qëllimi është që autoshkollat të mos shihen si elementi plotësimit të disa firmave në fund, por të kthehen në një shkollë për të gjithë ata që duan të kenë një lejë drejtimi të merituar. Dalim tani në zhvillimet ndërkombëtare. Kryefjala e ditës ka qenë Ukraina, e cila ka zhvilluar zgjedhje pothuajse në kushte emergjence lufte. Në fakt, exit poll-ët e para tregojnë për një avantazh të lehtë partisë që është pro-europiane të presidentit Poroshenko, por e ndjekur me njëherë nga partia kryeministit Jacenuk, i cili gjithashtu do të ketë një rol të rëndësishëm në parlamentin e ri filoruset. Megjithëse në pjesën më të madhe të zonës së lindjes nuk kanë votuar, gjithsesi kanë mundësi të përfaqësohen në parlamentin Ukrainas. Ukraina votoi këtë të diel për zgjedhjet e reja parlamentare që pas nisjes së revolucionit në muajin shkurt. Partit pro-perëndimore, sipas rezultateve paraprake të exit poll-eve, pritet të dominojnë parlamentin e ri të Kievit. Bloku i kryesuar nga presidenti Petro Poroshenko pritet të fitojë shumicën, ndërsa partia Fronti Popullor i kryeministrit Arseni Jacenjuk pritet të renditet si forca e dytë. Sipas exit poll-eve, edhe dy partitë të tjera pro-europiane kanë shfaqur një performancë pozitive. Kështu bloku i presidentit Poroshenko, i quajtur ndryshe bloku pro-liderve perëndimor, pritet të fitojë sipas listave paraprake 23% të votave, Fronti Popullor i Jacenjuk 21.3%, ndërsa partitë të tjera më pak se 10%. Kjo përqindje do të ishte e mjaftueshme për t'i dhënë Poroshenkos një mandat të fortë, duke i hapur rrugë dhe zbatimit të planit të tij për t'i dhënë fund konfliktit në lindje të Ukrainës e për të vijuar më pas me reforma demokratike në vend. Zgjedhjet u mbajtën në masa të rrepta sigurie për të parandaluar ndonjë sulm nga rebelët. Rreth 3 milion qytetarë në lindje të vendit, në Donjetsk dhe Luhansk, nuk morën pjesë në zgjedhje. As 1.8 milion banorët e rajonit aneksuar në mars nga Rusia, Krimea, nuk votuan. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, në votimet e kësaj të diele, pjesëmarrja ishte relativisht e ulët, rreth 40%. Pritet që parlamenti i ri që do të dalë nga këto zgjedhje, nga 450 vende në kuvend, do të ketë rreth 30 më pak. Secila parti do të ketë nevojë për të fituar më shumë se 5% të këtyre zgjedhjeve, për të siguruar qoftë edhe një vend në parlamentin e ri. Pas 13 vitesh angazhimi, trupat britanike kanë lënë Afganistanin, ndërkohë që sinjalet për një braktisje të këtij fronti ndërkombëtar kanë dhënë edhe amerikanët, të cilët kanë hequr trupat e marinës. Baza e fundit e Mbretërisë së Bashkuar në Afganistan ka kaluar kontrollin forcave afgane të sigurisë duke i dhënë fund operacioneve luftarake në vend. Ministria e Mbrojtjes së Afganistanit përshëndeti përfundimin e misionit të marinësave amerikan dhe operacioneve të trupave britanike luftarake në vend 13 vjet pas rrëzimit të regjimit radikal të talibanëve islamik. Zëdhënësi i Ministrisë së Mbrojtjes, Zahir Azimi, tha se vendi është i gatshëm të marrë përgjegjësi për sigurinë e vet. E mirëpresim këtë akt i cili vë në praktik aftësitë tona. Forcat e sigurisë afgane kanë udhëhequr operacione në teren për gati 2 vjet, tha ai. Camp Litherneck është baza më e madhe amerikane që do t'i dorëzohet kontrollit afgan pas përfundimit të misionit në fund të vitit. Megjithatë, banorët e Afganistanit janë dyshues për aftësitë e vendit të tyre në menaxhimin e krizës dhe luftën kundër talibanëve. Një banor thotë se forcat e sigurisë afgane nuk janë të pajisura mirë dhe se përballen me një sfidë të madhe, siç është ajo e ruajtjes dhe sigurisë së rendit. Ndërkohë, analistët shprehen se fuqia e Afganistanit është e brisht dhe shqetësimi rritet ende më shumë në kohën kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të fokusuara në sulmet ajrore në Irak. Të gjitha pasionuarit pas palestrës, ose më saktë, të gjitha ata që duan të kenë një trup në formë dhe aktivitete sa më shumë sportive, kanë një zgjidhje. Mund të shkojnë laprak te palestra Alessio. Kultura fizike, fitness dhe bodybuilding tani më janë një prej fenomeneve më pozitive që po kushton shoqërinë tonë. Një prej ambienteve më moderne sot në Tiranë që ofron kushte bashkohore për të gjithë ata që e vlerësojnë trupin e tyre është palestra Alessio. Kjo palestre e standardeve të larta ndodhet në zonën e Laprakës, në një ambient ku stërviten rregullisht jo vetëm kampion të bodybuilding, por edhe njerëz të thjeshtë të cilët dëshirojnë të kenë një paraqitje estetike sa më tërheqëse, duke futur këtu edhe fëmijë që tek sporti kanë bazuar ëndrat e tyre.
Gjithashtu, ajo që kjo palestër ofron ka bërë për vete edhe shumë femra që nuk gurojnë të ushtrojnë fizikun e tyre me pajisjet më të fundit, jo vetëm në vendin ton, por edhe më gjërë. Për përfitimet që një sportist ka kur kushtet e stërvitjes janë optimale, u shprehen edhe dy kampion të sportit të bodybuilding në Shqipëri, Armand Marko dhe Dorian Fataj, të cilët një pjesë të mirë të ditës së tyre e kalojnë në këtë palestër. Këto palestra janë jashtëzakonisht shumë mira, fitness të përshtatshme për çdo lloj tipi njerëzish. Janë pothuajse veglat e fundit. Palestra rreth parë do të ketë veglat e duhura, vegla profesionale, që kur i bën ti ndihesh tamam. E pastër ti e ka të bëj shumë. Për shtypjet e tyre për palestrën Alessio i dhanë edhe disa nga ata klientë të cilët rregullisht stërviten në ambientet fantastike dhe pajisjet e nivelit maksimal që kjo palestër ofron. Njerëzit tu mund të ngjen vetveten në këtë palestër sepse janë nga pajisjet më të fundit që mund të them që janë për herë të parë kanë ardhur në këtë palestër në Shqipëri. Në këtë zonë ka shumë kërkesë, më thonë nga njerëzit edhe që në fillimet e parë ka pasur një numër shumë madh kërkesë për të ardhur për të frekuentuar këtë palestër. Gjithçka është më e thjeshtë sepse veglat janë shumë të mira, ka shumë aftësirë, ka shumë lëshmëri veglash. Do me thënë, plotëson gjdo pjesë të trupit me këto vegla. Sigurisht që në përmirësimin e anës estetike, primar është vullneti personal i gjdo njeriu, por jo pak të rëndësishme janë edhe konditat e vendit ku ushtrosh. Dhe në këtë pik, jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë Shqiprinë, perfeksioni ambienteve të palestrës Alessio nuk ka të krahasuar.